Sindroma metabolike përmendet shpesh nga mjek të specialiteteve të ndryshme. Ajo përmendet së pari nga dietologët e po ashtu nga mjekët e sëmundjeve të brendshme. Ajo kuptohet si sindrom, si grumbullimi disa shqetësimeve që shfaqen në trupin e pacientve. Tek personat diabetik, sindroma metabolike nën kupton edhe problemin e rezistencës ndaj veprimit të insulinës. Mjeku endokrinolog Florian Toti na shpjegon se çfarë nën kuptojmë me sëmundjen e sindromës metabolike. Pasti ka disa përkufizime të sindromit metabolik, janë të paktën 3 përkufizime ose 3 standarde që ekzistojnë. Megjithatë, e shpjeguar thjesht, ka disa kritere që përfshihen këtu. Pra, i pari është që një person duhet të jetë mbi peshë. Pra, të jetë mbi peshë do të thotë që ka një raport të peshës me gjatësinë në katror që duhet të jetë mbi 25, ose të ketë perimetrin e barkut mbi 94 për meshkujt dhe mbi 84 për femrat. Mund të kemi probleme të hipertensionit, pra një person të ketë hipertension ose të jetë duke marrë mjekim për hipertensionin, mund të ketë shregullime të glicemis, pra të ketë diabet ose atë gjendje që quhen prediabet, pra kur nuk është plotësuar plotësisht kriteret e diabetit, por janë glicemi më të larta se sa norma, pra glicemia e esëllt mbi 110 ose glicemia 2 orë mbas ushqimit mbi 140 plotëson kriteret e prediabetit, ose në qoftë një person ka çrregullime të bilancit lipidik, pra ka kolesterolin mbi 200, ka trigliceridet mbi 150 ose HDL kolesterolin ose atë që quhet kolesteroli i mirë, më pak se 40 për miligram për decilitër për meshkujt dhe më pak se 55 për femrat përpara moshës 50 vjeç. Pra, një njeri mjafton që të ketë 3 nga këto kritere që të plotësoj kushtet për të quajtur një person me sindrom metabolik. Pra, nga kjo një duhet të kuptojmë që nuk është e thënë që ne duhet kemi vetëm diabet dhe automatikisht kemi sindrom metabolik. Pra, një person mund mos ketë fare diabet, por mund ketë hipertension, mund ketë mbi pesh, mund të ketë çrregullime të bilancit të yndyrnave dhe praktikisht prapse prap të plotësoj kriteret për sindrom metabolik. Kush janë problemet e sindromit metabolik, sepse për të thënë që kemi apo jo sindrom metabolik është një punë më tepër mjekësore, pra kriteret dhe emri vendoset nga mjeku mbas kryerjes së një bilanci të plotë ekzaminimeve. Persona tregon mjeku Toti duhet të mësojnë mbi shenjat e para të sindromës metabolike. Duke qenë se sindromi metabolik në një farë mënyre është një sindrom i insulinorezistencës, pra i indit dhjamor të grumbulluar në pjesën e abdomenit, dihet që kjo insulinorezistencë, kjo obezitet central, është një faktor risku madhor kardiovaskular. Pra, shtohet shumë risku për sëmundje kardiovaskulare, për infarktin e miokardit, për sëmundjen ishemike të zemrës dhe për vdekje nga sëmundjet kardiovaskular. Kur flasim për sëmundje kardiovaskulare, nuk duhet të harrojmë që këtu nuk bëjmë pjesë vetëm sëmundjet e zemrës, po bëjmë pjesë dhe sëmundjet e enëve të mëdha të gjakut. Pra mund të kemi edhe aksidente cerebrovaskulare, mund të kemi edhe arteriopatitë e anësive inferiore. Një tjetër problem i lidhur me sindromin metabolik është problemi i çrregullimeve të ciklit tek femrat. Pra kemi shpesh shoqërim të dismenores ose të amenores tek femrat të shoqëruar me sindromin metabolik. Pra kemi bile një sindromi i cili quhet sindromi ovarit policistik, i cili shoqërohet me obezitet, me hirsutizëm, me çrregullime të ciklit menstrual dhe me kiste në ovare. Nga ana tjetër, kemi dhe sëmundjet të tjera, pra të cilat vetë sindromi metabolik mund të predispozoj për hipertensionin, vetë sindromi metabolik mund të predispozoj për mikroalbuminuri, vetë sindromi metabolik mund të predispozoj për çrregullime të metabolizmit të lipideve, pra kemi shumë sëmundje të tjera të cilat shoqërohen. Nga ana tjetër, kur këta persona janë obez, kuptohet që cilësia e jetës së tyre nuk është shumë e mirë. Obeziteti vetë nga anë e tij predispozon për disa lloj forma kanceri, siç është kanceri i zorrëve, kanceri i mitrës tek femrat, dhe në përgjithësi këta persona kanë një kualitet dhe një jetë gjatësi më të shkurtër se sa personat pa sindrom
metabolik. E rëndësishme është të dim se cilët janë treguesit tek një person, pavarësisht nga sëmundja bazë që ka, nëse kjo është sindrom metabolike, thënë më qartë, me rezistencë ndaj insulinës. 25 jemi brenda normës. Kur është midis 25 dhe 30 është kemi mbi peshën dhe kur është mbi 30 kemi obezitetin. Pra, thjesht në qoftë se neve kemi mbi peshë trupore, kemi hipertension, kemi shumë mundësi që të kemi sindromin metabolik. Akoma dhe më thjesht, në qoftë se ne nuk duam të hypim në peshorë, mjaft të marrim 1 metër dhe ta vendosim për të matur perimetrin në nivelin e kërthizës. Në qovë se është një mashku dhe perimetri abdominal është mbi 94, dhe në qovë se është femër dhe perimetri abdominal është mbi 84, atëre që këtu, me kriteret më të repta po flasim, kemi të drejtën të themi që kemi fillimin e grumbullimit të indit diamor në pjesën e barkut, pra kemi obezitetin central. Dhe pastaj se cili vet e di ka tension të lartë apo jo, ka diabet ose çrregullimet metabolizmit karbohidrateve, kurse për sa i takon analizave të tjera, pra si është bilanci lipidik, i cili është një nga kriteret e tjera të cilat bëjnë pjesë në sindromin metabolik, atëherë duhet bërë një bilanc i përgjithshëm i yndyrnave për të ditur ku jemi me kolesterolin total, ku jemi me trigliceridet, ku jemi me HDL kolesterolin, pra kolesterolin e mirë, dhe ku jemi me LDL kolesterolin ose atë që quhet kolesteroli i keq. Duke ju referuar shoqërisë shqiptare, treguesit shfaqin gjinin femërore si më të prekurën nga sindroma metabolike, për shkak të aktivitetit të pakët fizik që ato kryejnë. Të rrezikuar po ashtu janë dhe grup moshat e reja. Teorikisht sindromi metabolik rritet me moshën, sepse edhe me moshën, sidomos mbas moshës 60 vjeç, duke qenë se bie metabolizmi bazal, duke qenë se paksohet dhe aktiviteti fizik, mundësia e shtimit në peshë është më e madhe. Problemi sot është që jo vetëm në Shqipëri, po edhe në mbar botën, po shikohet që ka një tendencë të përgjithshme për të pasur njerëz obez, me obezitet central, me hipertension, me çrregullimet bilancit lipideve që në moshat 20-30 vjeçare dhe kemi edhe fëmijë obez. Pra, po ndryshon një çik raporti i përgjithshëm me krahasim me çfarë ka qenë përpara 20 vjetësh. Dhe të njëjtat shifra ne po i shikojmë edhe në popullatën shqiptare. Pra, po shikojmë që po shtohet numri i personave obez, po shikojmë që po shtohet numri i personave me diabet edhe në moshat reja, po shikojmë që po shtohet numri i personave me hipertension, paralelisht po shtohet edhe numri i personave me sindrom metabolik ose të predispozuar për sindromin metabolik. Për sa i takon gjinive pastaj, Për fat të keq, në kushtet e Shqipërisë, femrat janë shumë më të predispozuara për sindromin metabolik se sa meshkujt. Mbas edhe për shkak të mentalitetit, pra që meshkujt janë më aktiv, janë më tepër në punë, në lëvizje, kurse femrat bëjnë një jetë më sedentare, dhe ai vend ku dikur femrat harxhonin shumë energji, pra punët e shtëpisë, kryerja e pazareve, gatimi, sot është thjeshtuar shumë dhe rrjedhimisht harxhimi i energjive nga anë femrave është më i vogël. Duhet të kujtoni këshillat e dhënë nga mjeku endokrinolog, pasi parandalimi i sëmundjes është shumë i rëndësishëm se sa luftimi i saj. Këshilla e parë do të ishte të shmangin peshën e tepërt, pra të lëvizin sa më tepër, të konsumojnë sa më pak ushqime, sidomos sa më pak ushqime, të cilat janë shumë të pasura me kalori dhe me yndyrna. Por nuk duhet harruar që çdo ushqim i tepërt në fund të fundit do të depozitohet në formën e dhjamit në trupin e njerëzit. Pra e thënë më thjesht, përpiquni të ngriheni nga tavolina pa u ngopur plotësisht. Dhe e dyta, të lëvizni sa më tepër, pra duhet lëvizur të paktën, duhet bërë 10.000 hapa në ditë që të mos quhemi sedentar, pra jo aktiv. Me 10.000 hapa në ditë fillojmë që të quhemi që nuk jemi duke ndenjur ulur, jemi duke lëvizur, por jo se jemi shumë aktiv. Pra kjo do të ishte pjesa e parë, sepse po të shikojmë edhe një paraqitje grafike, po do të shikojmë që obeziteti dhe sidomos obeziteti central, insulinorezistenca është baza nga e cila marrin fillesën të gjitha elementet fizpatologjik të sindromit metabolik.